Marrë vesh inteligjencën tuaj. Më mirë ta dështoj Gimbo jo. sa dilte mirë, ai Alesio sa dilte mirë aty dhe t'i thoshte njerëzve mos i besoni, kupton? Po pra, unë këtë frikë kisha me zgjedh Gimbo. Kam një kam një pyetje unë. Ai mund të fusin në lojë dhe njerëz të tjerë? Jo, jo, pra, është një, jo, pra, një dhe i vetmi. Nuk mund t'i thotë Ai do të shmang krejt njerëzit. Mos me pas ato kërkush tu hi te na. Nga ata tjerët. Po, po, po mirë. Ikën minutat. Po pra, do të thonë ai duhet me hi te na tinza, pa e pa kërkush. E iku kjo. Hin pa këtu, po plus edhe tu dal. Po pra, pa ai mund, ai mund të bëjë një skemë, mund të bëjë një skemë që tani po them, të mbaj tre veta diku. Po do të marrë me na çel derën. Po pra, po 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 diskutoj me ju, ah. që ta diskutoj me atë pastaj. Që mos kemi kohë me diskutu po. me atë. Ti se mund të ketë ai në derë, mos vërtet. Ai mund të ketë, ai mund të bëjë një skemë. Ai mund të rrejë gjithë vëlla me që atë i thotë se është i besueshëm që s'bën dallavere. Ti thotë, na kanë thirrë gjithëve ku di unë, me shku ke arena. Do ndodhi gjë ke arena. Minimale fare, po, po, ti po, me vrap. Po, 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 arena është e mbyllme. Dy sekonda. E, jo, jo, pse edhe zarfin e bardhë me t'ia kisha dhënë dorë. Jo, por ti s'mund të thua aty në emër vllait madh. Ka bërë Luizi. Pse çka ka? Po Luizi ishte musafir, nuk ishte. Ka bërë dhe Kristi. Po, po. Me zarfin e bardhë. Me zarfin e bardhë, po unë kur e mora në dorë dhe ju thash hajdeni, pa pesë herë më tha futu te dhoma e dëshirave, dhoma e dëshirave dhe tha me vllain e madh nuk bën dot shaka. E iku se s'bohet me atë se me zarfin e bardhë nuk i nxjerr jashtë o burrë. Do i mbash në living. Po mirë pra ti thotë i mashtrim që kanë hyrë ke dhoma. Jo, më jo, unë po them skemë tjetër. Po pra. A do ma dëgjoni një sekond? Ha, fol. Unë po them një skemë tjetër, që ai mos t'ia thotë që është lojë. Ai t'i thotë që t'i thotë po themi Tanit. Ti Tan do mbash te dhoma grimit, do mbash të dy, se dua të bëj diçka tjetër, e po, kupton? Po, si njeri i besueshëm. Tre të rrinë te dhoma grimit, një ai dali vetë jashtë, i baj atje t'i thotë një, ku di unë një histori, ku di unë çfarë do të karamohet me dikë atje, që të pap, po mirë, veç me nxjerr jashtë. Po pra, po nuk i nxjerr dot gjithë jashtë më burr. Po duhet gjej rrena po. Po jo më burr se s'është kështu kollaj, se edhe mi nxjerr, o Mateo, edhe mi nxjerr gjithë jashtë. Në këtë moment është i shtrirë Gimbo, Rogerti e sigurt, ndoshta edhe Tani, po ndoshta Briki me Juelën, ose Briki me Gretën. Mund të jenë të shtrira, për sa kohë s'po i dëgjojmë këtu. Po pra, ca të rinj. Gimbo tha do shtrihem. Ca të rinj të shtrirë, po Gimbo është problem, se Gimbo thotë do iki të fol te dera. Edhe se po, po, ky është problemi, pra problemi është që këtu mund të rri Greta, këtu mund të rri Gimbo, këtu mund të rri Brikena, mund të rri të treja këtu. Dhe unë po them që të bëjmë një skenë me Alesion, që të fusi në lojë, po Po ti ke. Okej. S'ka ardhur akoma me plan. Po unë po e diskutoj moj. Ishalla po të vijnë njerëz, se ke zgjedh atë njeriu që nuk deshte më na nxjerr nga këtu. E, po mirë. Ishalla po të vijnë. Kështu derisa të vijë, presim. Po mirë, po ta bëjmë planin gati ne që t'ia themi atij. As të s'po mblem e bo. Kjo është 30 sekonda punë. Po për të organizuar gjithë këto njerëz i duhen 50 minuta. E mora vesh. Ai mundet edhe hiç mos ma organizu. A mund ta lesh ta them mirë këtë plan? Se ti s'po mblem të thonë planin. Po si duhesh 5 minuta lene kur të vi. Në rregull të bie Do të bie ta organizosh, ta ta shpjegosh edhe. Po ma le pra një. Po ti s'po të le. Po mirë, nuk bëjmë dot plan, ai mund Po, mundet me nejt në banjë, më dali, mund të qëlloj shtëpia. Në banjë, çfarë të më nejt. Ky ky është rast shumë i kollajt. Tani puna është që nëse nuk është rasti kështu. Unë po them që ai të krijojë një skemë me Tanin, jo për t'i thënë që do të dalim ne. A kupton çfarë po them? Normal, normal. Ah, bravo. Se bo. Ua, ça paskeni qenë, o vlla. Po një gjë më herë në fund. Kjo do të dojë, kjo është Edhe ai të krijojë një se mund të ketë njerëz jashtë. Që s'ka të bëjë me këtë situatën e këtij. Po, pra këtë po them o burr, nuk ka lidhje me situatën që është brenda. Ai ka Tanin dhe t'i thot Tanit dëgjo. Do ta bëjmë diçka. Jo, e, du me bo diçka ti thot, ku di unë. Tani do folësh, do mbash, do mbash dy veta te grimi. Do t'i mbash aty se du të bëj një gjë se ta them unë. Nuk ka rëndësi. Ai të mbajë pesë vetat që janë kanë ngel atje jashtë, të bëjë një skemë sikur do të zihet me me Kristin, ku di unë se çfarë, dhe në atë moment ndoshta ne pap pap pap. E a mujna edhe edhe një pyetje me ja bo vllaut madh? A muna na prej këtuhit, për shembull, jo me të Si e morëm vesh infiltruarin, ne me dal. po për shembull Miri me thirr këtu Je, po do vijë Tanin. këtu ai. O Tani, ça po ban? Edhe m'ja lshu një një situatë, apo po, kupton? Pra. A guxojna na me bo pi këtu qëta, për jo. shembull me Brikenën edhe Gimbon jo që me hek ata pi këtu. Sa ata kanë një ardhë, qëtu kanë. Çdo njeri jashtë asaj dere duhet merret vetëm i infiltruari. Infiltruari ishalla po na vjen një. Po pra, infiltruari merret me këtë se e di, po këta nuk e di, mi thon detyrë tjetër kot. Jo, mund të ndodhi dhe kjo. Tashi. Më do që peshtin që. Pa e pa. Ne mund ta bëjmë shumë mirë edhe këtë, se ti mund t'i thush Gimbos. Nuk lejohet, i infiltruari duhet merret me çdo banor jashtë kësaj Po një sekondë, ti mund t'i thush Gimbos, jo t'i thosh që do dalim, t'i thush Gimbos, dëgjo, shkon. Nuk lejohet, i infiltruari duhet të largojë çdo njeri jashtë kësaj dhome. Në rregull. Një sekondë. Domethënë a jena në shpresën e Alesios me na pastru terrenin. Apo jo. Po ajo Si me të njohur? mundet me Po pra, ndodh. një sekond, nuk Po është pra puna me me thënë të që pa. o doli Selini. Po pra, po me të njohur. Se, se nuk të lën kjo as Po ta në thush o qoftë vlla gjë. se, mund- O Mateo, po ta them ty. Në momentin që vjen Alessio këtu për shembull, ne mund të bëjmë këtë për shembull te që se njeh njëri ku du nipi xhupin e mirë apo ndonjë gjë tjetër. Ai nashta Sa se ka dalin, haberin ta e kapin kohës qafa, hiç. ai ha ha hi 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 koka poshtë, Po e shef. Po pra edhe unë të mendova që koka Alessio me poshtë, që më mua. koka poshtë, dorën në qafa, ai mos e njoh njeri, koka poshtë, ka pushë ha hi hi. Me atë ku një njeri Po dhe shumë natyrshëm. ku diuna. Ose të Gretën, banjës të rëp apo- dishambërin. Edhe me dalë këshe e la. Po, mi thon Greta si kërri pak në banjo. Me me pa, me A din çka mujna me bo, edhe me vesh që Ha, dikush i- pi i dojnë qikave. qafa. Më duke bërtit ekstrem shumë. Ke- Mund të jetë një juaj dhe i im. Ke, ke bana Kingu, për shembull, pa shport, koka poshtë. Veç mos dallohet, mos njihet. Po pra mi thon Greta se supozim shko rri pak në banjo, derisa të them unë. Dëgjoj. Edhe kjo bën, E nuk vjen e me bën. pas, Alessio nuk e bën këtë gjë, se ja fitur neve sfidën, ja dolën. Kupton që do merret një shtëpi me Ajo as nuk ka Alession. me tentu me ardhë këtë nashta. Alessio s'ka për ta bërë këtë gjë, po Ky, hajde, pra, ju shoku jepni këty. opsione. Alessio as nuk e bën këtë gjë, se kush do merret Alessio me gjithë shtëpinë kur dalim nga këtu? Që ja ti i the jo dhe tani ndihmove. Po, se çfarë problemi ka? Shoku jot pra. A Me ka pas qenë gjasa nga ai, ato, po? do me thënë, a pranon apo ja jep taman si detyra ati. A, a i vëhet në pyetje, duhesh me bo qëto? Jo, mos të ka me detyrim, mund ta prishit sfidën ai. Po. Si mund mund ta prishim një nga ne. Po të pak mund të na i lajmëroj që e ka Ore, prish. një sekond. Po o ja do Mateo. mbaroj kohën edhe. O Mateo, tani. Kry, jo, se Kush pse. na lajmëron ne me dalë Gimbo me me bë një këtë kështu. Po çe je pra? Se qetë është korridori. Po si ai ti marrë edhe njerëzit, vi edhe këtu ta Po, thotë. Ose më dile- thot ty, dil mas 5 Ky minutash. ishte niveli shkatësisë që po flisja. Dil mas që ai 5 duhet minutash, të dil mas 10 nxjerrë njerëzit, vi minutash. këtu fa fa fa, të thoj dil Shkash ti ke Gimbo, Ose pa mund t'i pa. përzen nga Qetë këtu ai është i merr. korridori. Ku diun, të thot një fjalë në kod për shembull, bërtasi, o ku diun. Do të lejsh O ai. milet. Po për jashtë. I thuj fjalë në kod. Ka njerëz afër, ku diun. a? I fjalë tjetër në kod. Bana Kingu. Po po po. Po i fjalë Hapi kod. kod pra. Bono, Bana King. Alessio në dhomën e rrëfimit ka Po Pa pra. tjetër do të jetë. dhe thirrja që tash, domethënë. E dëgjove? Mu do, po. Mm, Thash. Si edhe ai. Kush ka hudi? Hudi kështu. Ja me, ti japun timin. Ne e zezë. S'kam zez, atë kostumin me njohin ose po deshe këtë xhaketën. Këtë që s'ma njeh asnjëri që s'e merr. Jo. Po nuk është problemi. Alessio, ndiz mikrofonin. Jo, jo, se mund ta hapim, mund ta hapim. Mund ta hapim, mund ta hapim, mbyllë, mbyllë, mbyllë. Jam du shpejt janë 5 po flen gjumë. Për Geti po flen gjumë. E Gi po flen gjumë, e, ka 5 po flen gjumë. Tani dy me dalë jashtë do bëj që kërcohem. Okej. Tash ku kjo është më i shpejti. Dy me dalë, me bë kapet e banane. Ku është? Ku jam? Ku është? Living room. Te tavolina. Po shpejt është Do ta bëj dhe unë, mos e bëj Shpejt, unë. se- një sekundë. Shpejt unë jam e Pasi është marrë living Marim atë ta bën këtë punë. veç marrë xhupa. Okej? Veç me Me jakne, me jakne shko. Jo, jo, po një sekond, një sekond, lutem, një sekond. Atë të rrëzimit, O, po do ta tutna bësh me mos- kujdes se mos çon mos dot po çon gjumë. gjumë. Marim po. gjumë, do ta bëj jashtë te 5G, gë jo. Po e, S'ka asnjë, gjithë janë gjumë. Po të 5G ashtë po do fush një kod që dali Jo, ky. jo, Çfarë gjë- çfarë gjë do bërtasësh? Ku janë bonot? Ose veç këshyrë veç në korridor. Bërtisën, bërtisën. Fuck. Po, pse ka madhi mos ta dëgjojmë këto të gjumit dhe të çohen. Gjumit janë lart, janë shumë vonë, do mbyll derën. Tash një gjë. A është dikush në living momentalisht? Një gjë ta kena me sekonda këtë punë, mendoni me sekonda. Hajde ulem se kemi kohë pak. Një sekondë, tani shpejt është puna më mirë. Do dal. Ma tash s'e dish a është dikush jashtë. Sekondë, nuk ka njeri. Unë do dal, do iki direkt tani. Po. Qofse kollitem, ka njeri. Qofse s'kollitem, s'ka njeri. Tani zgjidhni ju po më vjen këto se shpejt. Ushoj derës. Po këtë lejo.